Realiteti shqiptar është i pakrahasueshëm, është një nga realitetet më të trishta, jo vetëm në Europë, por në Afrikë dhe në vende tjera, sepse ky është një forum ndërkombëtar. Natyrisht nuk ishim të vetmit ne që referonim të burgosurit politik, proceset politike, grabitjen masive, por raste si Shqipëria nuk u paraqit ndonjë ku ndodhi një blerje e hapur masive e votës, ku ndodhi përdorim masiv i bandave, ku ndodhi përdorimi të gjithë, shtrimi të gjithë shtetit në një monster elektorale dhe u bë gjithçka pra për të dhunuar vullnetin e lirë të shqiptarëve. Pat mirëkuptim të plot për fjalën tonë, bëm dhe takime të veçanta me personalitetet të shkëlqyera të kësaj organizate për veprime dhe mbështetje konkrete. Mendoj se këto hapa janë jashtëzakonisht pozitive dhe të dobishme, por ky është vetëm janë hapat e parë të një betejë të cilën opozita shqiptare do ta fitojë, sepse nuk mundet kurrë që dhuna, terrori, krimi, droga të mbizotrojë, pavarësisht çfarëdo që duket sot Edi Rama, e garantoj që këtë mandat nuk do ta gëzojë.